Mirëmbrëma dhe përshëndetje, mirë se vini në live streamin numër 39 në Crypto Albanian. Çka gjatë një kohë të gatë nuk kena hi live, veç të këshyrim se dikun më lëshu do zo. Që më së të kena eho. E vis të shë ku lëshu kjo që mësë kënë, mësë na kryot e ha. Ah, regull. Mirë më falni. Si gjithë me probleme teknike, që do kërë dhëtë më morë vetë me kejtë të. Pra që që dhe tharës, këgja që një kod gotë nuk jena hi live, mirë po është presaj që nuk ju kena mungu aty në që në ndjekën për arsye që kena postu video në TikTok gjithashtu. Edhe kena njës podcastin. Tashtë kisha pas qaf shumë me ditë prej juve, apo përcjellni podcastin, apo ju përcjellni qa kishit ndryshu, qa kishit shtu, na jena të hopën për sugjerime, e gjithashtu jena të hopën edhe tjertë marrën me u bashkan gjitë, edhe me diskutu me neve për tema ndryshme. Qysh edhe ju kena informu, podcasti s'ka të bëj veç me kripto, normalisht bazën e kosa të, mirë po kena me full, flasim edhe për sene tjera cilat janë interesante, prej cilave mundet me përfitu komuniteti. Jena, fillimisht, më njani me ju njoftu që këtë stream, Ulvani nuk mundet me hi edhe me i bo analiza teknike për arsye personale, edhe prej javës tjetër kena me kom vazhdimisht, do me thonë qdo të marte prej orës 20 ose 8 natës, live me juve për arsye se menojna që tregu i kriptovalutave veç është të shku me një fazë ku dhëtë edhe me fillu me i bo blerjet për cilat kena me hold long term. E nëse veç i këshyru me dhe streamat e kalium, veç mu këthy një një vjetë maherët kër i më konë qmimet nalta, është një që kjo qka pëndodhë sëtë u paralajmëru prej neve pikrish në ta streama pa pare për juve një vjetë maherët. Kështë që njëtën këna me vazhdu, më mënu mi dalë ndihmë komunitetit, që edhe ju me na po hojri neve, po dhe na juve të diskutu bashkë. Gjithashtu, gjithdo sen që e foljëm këtë stream, edhe në streamat tjerë, këto nuk janë këshilla financiare, këto janë përfundime që ju nërdhë edhe që vim prej kërkimeve tona, prej mundit tonë, prej researchit me thonë angdesh tonë, që në fund vina me një përfundim se aja vlen me investu ose qka me bo në kohë në caktu me në krypto. Si zakonisht, për juve që na keni njëkë gjithmonë, veç e deni që na streamin e filloj na pjesën e parë me mu, edhe pjesën e dytë me Ulvanin, po kësaj here është veç me mu. Masi së djena veç me mu, unë kam vendos pak ka shumë me full për që ka ndodhë, dhe me thonë, këto kote fundit, pak on-chain analiza, edhe me përmendi shka të, dhe me thonë, të së qyshu ka në trendi kohën e fundit. Zakonisht, kur hinë në stream në pjesën tem, e vizitojna CoinGecko-n, mirë për ta që kena ndru me CoinMarketCap, se jo, i për më bëllën më shumë, edhe shumë që jena mas një kohë e këgjatë modhe në rami ose me një e zonë të akumulimit, kena fillu me ungrit, mas një dëshmimit madhë njerëzë në botën e kriptovalutave, mas dëshmimit të FTX-it e tjere, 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 veç kena fillu me ungrit, edhe që shpëmujna me po këtu Bitcoin në veç është të hecë për shumë, në më thonë qëfar zone të akumulimit kena pas. Jena sil që veç nëse e morëm që të zonën qëtë, do më thonë 61 dit i kena bon që të zonën qëtë, prej këtu ujë dheri këtu, do më thonë 2 mujë. Edhe u bo pak e bajashme për njerës, sot që njerësve edhe filloj me juhu besimin kripto, e me siguri i keni pas që shkrimet në për Twitter e tjerë prej influencerav që ljargonë për i krypto, se krypto ka me dështu e tjerë, e tjerë, e tjerë. Shumë, do me thonë, top 10 coinat, Bitcoin, Ethereum, Tetheri, Stablecoin, BNB-a coin i Binance-ës, USDC-a, edhe kjo Stablecoin, Coinbase-it, XRP-a, BOSD-a, edhe kjo Stablecoin,
Ada dhe shkojnë edhe Matiko, poshtë për shumë salonën e tjerë. Gjithashtu, nëse keni na i pytje, fillani prej tash, lirësh mundi me po pytjet, edhe përgjizëm, normal, masë jam veqone, mujnë më përgjizë në aspektin fundamental, nëse dëni me folë për na i projekt veçan, nëse unë kam informata për to, sigurisht, edhe gjithashtu, me folë dhe me thonë rrëth aspektit psikologik në trading edhe muna me folë rrëth trendeve që në kanë kote fundit në kripto. Tjetëri sen, ku shkojnë edhe këshyrom që është një indikator te për me rëndësi që shumica e njerëzë nashtë edhe anashkallojnë e që kush din me përdore edhe me këthy në favor të vetin, koza mirë din me monetizu këtë pjesë që është indeksi i frikës edhe i lakmisë që nëse zgaboj është muji tret që jena në fir, e dje që shpeshin në këto jena konë në ekstrim fir, edhe pse ka pos levize pozitive. Ajo që po thamone, pse njerës të anashkallojnë edhe nuk e shvizojnë që shdojtë indeksin edhe e frikës e lakmis, se indeksi frikës e lakmis pasëshyran frikën se sojnë, dhe me thonë, sojnë të utut njerëzit me hintreg edhe sajën për momin, ose nëse shkën këto, sajën lakmitar, njerës për me hintreg zakonisht, kur kjo shkën, e kom spjegu edhe maharet, mirë po vdjen me përsërit, kur kjo shkën ka e gjallë për ta, kjo nën kupton që jena ofer për shmimeve që na vishë do të me dalë për tregut, edhe kjo kur është knej, dhe më thonë, që të zonën që knej, nën kupten që jena ofër qmimeve që është mirë me hinë treg, për arsye se kur ka frikë në treg, shumica e njerëzve nuk blenë, e në këtë rast mundi me kujtu thonjën e Warren Buffettit që ka thonë lakmitar, kur tjertë janë të utut edhe, po thëmë thujza, të tësan, kur tjertë janë lakmitar. Nëse dini me e apliku që të regullë, dhe që të thonjë të Warren Buffettit në trejda të ju, unë ju garantoj që keni me kur fitime shumë a shumë se sa 90% që i retail money ose pareve, po se s'po digjën me për këti pareve thjeshta. Sët, këna me hi pak edhe në on-chain analiza, qka e në on-chain analiza të shkurt për ata që se din, on-chain analiza që në dhona, që vinë, që miren prej blockchainit të projekte të ndryshme, na e analizojnë gjithmonë Bitcoinin, përshka kësë është indikatori kryesor edhe ka mas shumë të dhona ato, pas ta që ato të dhona mirën, bëhen, studiohen në aspekt kompjuterik edhe në fund dalin me një përfundim. Në on-chain analiza ka shumë analizat ndryshme, nuk janë krejt kredibile, në fakt shumica për menimin të nuk janë kredibile, mirë po janë dhe që javlen me i marë parasysh, për arsye që ato në fundit të reprezentojnë veç dhona, e dhonat nuk rajnë kur. Ne on-chain analizës e një qëse, mundet të nëse ki një ide qysh me i logarit dhe dhona, qysh me i krasu me zveti që ato dhona që në fund me dalë me një përfundim, mund është me bo dhe ti, se ka plët dhe me thonë njerës që kanë bo kësi, për që ata pëthëm jo krejt on-chain analizat, jenë kredibile. On-chain analiza mund një kush dënë me përdur faljas edhe me pos ose vishë kush dënë me përdur faljas, Glassnode i ka të nishat, që rektu më përbërni me po të dë, i ka të nishat që i jep faljas dhe më thonë mundi me përdur faljas, njona për ty në është në UPL-ja që për mu është njoni prej on-chain analiza ma kredibile, gjithashtu nëse dëni ma shumë, se Glassnode ju kufizën shumë, është CryptoQuant. Në CryptoQuant keni ma shumë qasje, nëse dëni me uzgjenu, dëni me bo pages, për shambull të Glassnode, nëse zgaboj është dikon $300 viti, për me marë qasje edhe të dyshat. Kush është crypto, kush mirët me crypto edhe me trejda, unë ja preferoj dhe më thonë me u marë me këto me on-chain analiza, për arsye që janë do indikator të rëndësishëm edhe kredibil, edhe për përsëriti apet, jo gjithë indikator të jenë kredibil. Këto veç e cekom, të shpejhina do me thonë on-chain analizave, në pika të shkurta, pak me spjegu se qka i bin këto, ma e para këna me këshyrë numri adresave që
kanë më shumë se 0.1 Bitcoin në, do më thonë, në botë. Kjo I bjen numri I njerëzve që kanë qelë valeta, që e posedojnë ma pak se, po du më thonë, posedojnë 0.1 Bitcoin e të naltë. Do më thonë që vishka jënë aktivizu në trading. Tash nësa afrojnë a këto, se këto është prej 2010-ës, nëse peshini këto, është edhe është 2009 për skatë dhona prej 2010-ës, mirë po për me qenë dhonat ma kredibile, onë e preferoj që të mund me u afru në kohën ku jem na, edhe peshohëm për diri sa qmimi I bitcoinit është 17.426 dolar, numri I valetave që posedojnë ma shumë se 0.1 bitcoin vlerë është në rritje. Qka do në me thonë kjo nëse përkthejna në gjuhën e asoj që neve na interesan, kjo do në me thonë që njerës kanë fillu me hi në kripto për arsye që po besojnë që kripto ka me pas një ngritje të mirë, po besojnë që kripto ka me pas një ngritje të mirë. Do me thonë kjo është një indikator në përgjithësi që paralajmëran që po vinë ditë mira për kripto, mirë po e përsëriti, nuk mirën 100% si të sakta onë që I në analizat. Indikatori 2 që këna me këqyrë, edhe që besë që një pjesës I interesën këgja shumë, është hash ribbon, që dhe me thonë kjo I reprezentën fitimin e majnerave, sa e kanë. Edhe këto, nëse po mëni me po, ka të dhona prej 2010-ës, edhe dhe me thonë edhe ma rrët dhe 2009-ën, mirë po na kena me uafru, sepse neve na interesën mas shumë të koha që jem tash, ose nëse dojna me bokrasime edhe një ose dy vjetë maherët. Për deri sa, që kjo vija e gjelber, që është 30 diqe, që ndrëm përmi 60 diqen, atëherë majnerat I bjen, ata që majnojnë bitcoinin në fjalla, I bjen, pa afrojnë edhe pak, që janë duke majnu me humbje. Ndërsa, nësë është e kundër ta, atëre majnerat janë duke majnu me pak profit, e zakonisht kur majnimi, dhe më thonë, kur majnerat dalin, kur kjo në japë shajnja që majnerat janë tu majnu me profit, atëre është e mirë për tregu në përgjithsi. Po mundi me po këtu, që këgja gat ka nejt 30 diqin për 60 diqin, e kjo është pikërisht që ajo koha kur u rritë difikulti edhe nuk profitin majnim ke shumë I vogën, në fakt të kartelat të rriga që majnojnë me GPU, halo është profiti I vogën me atë sot di mirë, po në Bitcoin ka fillu me undryshu, kjo si pasoj që kësa I nga konë që të zonën që të, shumica e majnerave nuk kam posë logari me majnu, këtu po flasim për majnera që kanë objektet në lajt majnimit, nuk kanë pas logari me majnu edhe I kanal ato objektet ku kanë majnu, për arsye se s'kanë dosh me majnu se me prodhun humbje, edhe kanë shu rrug që dificulti me ra, kur ka ra dificulti ka fillu me undrej strego. Do me thonë kjo gjithmonë, majnimi edhe dificulti edhe profiti ato edhe humbja gjithmonë rregullohet vetvetiu. Nuk ka një regulator, nuk ka një diçka që për shembull nëse janë të majnun humbja, majnerat dalë dhe thotë kena me ndryshu që ta për më munu, për me fillu majnerat me kon profit, kjo rregullohet gjithmonë vetvetiu. Indikatori I tretë edhe I katërt, këto dyja shkojnë bashkë, janë long liquidations edhe short liquidations, janë ato e po që në long liquidations janë flat, do me thonë nuk janë të ushtu që këtë gja një kohë, ndërsa nëse dalim të short liquidations e shohëm, ka hymë afërsisht 8 milion dolar, janë likuidu, ka shdy këto. Hapet ka hymë në 7 milion dolar, janë likuidu edhe 5 milion tjera, edhe tash masivisht Bitcoin është e pas që të rritje njerës të presin që ka me kon një ramje edhe jenë të hi short, po si pas menimi tem shpejt kanë mu likuidu edhe këta. Për momentin janë për afërsisht 14 milion likuidime, a pet po thëmë mësë arëni që ato që tash onë që I në analizat nuk janë 100% kredibile, mirë po janë të mira për mi pos parasysh kur I kombinon me analizat, cëdo mes me analizat teknike.
Nëse shkojnë atë indikatori tjetër, reserve risk, nëse po mundi me pa, tash e në dy shirita, një oj kusht, një oj gjelbërt. Sa herë që jena orën qitë zonën e gjelbërt, kena prekë qitë zonën e gjelbërt. Këto jena orën gjithmonë të rritja. Për me përkthy reserve risk, më e kuptushme është kur është e lëvërdishme me ble edhe me bo hold. Sa herë reserve risk u kanë qitë zonën e gjelbërt, u kanë e lëvërdishme me ble edhe me bo hold. Përshirë një që ka ndonë. Dërsa kur ka prekë zonën e kuqe, është lajmi që, ose mesajnë i kësaj është që është mirë me shqitë, për arsye që veç e kena mëri topin, me thonë, dhe peshojnë këto. Dhe kur ka prejnë të kuqe, këtu u kanë topi, ta një orë një ramje, jena orë dha petë zona e gjelbërt, ku u kanë mirë me afilu me akumulu për me hold, edhe kështu në vazhdim edhe tash peshojnë që kohën që jem na, nëse afrojna, kohën që tash jem na, jena nërë zonën e gjelbërt. Si mas, që ti indikatori i bjen që kjo është kohë e mirë për me fillu me ble gradualisht edhe për me hold për long term. Tash dalim të indikatori tjetër e cila lidhet edhe me reserve risk e mar MVRV Z-score është market value to realized value edhe kjo që nënkupten që ato të reserve risk. So herë që vlera e marketit u konë këtë zonën e gjelbërt, gjithmonë mas asaj kapsu një pamp i madhë. Përshini këto, u konë zonën e gjelbërt, ka orë pompi. Këto është kur, dhe me thonë, në vitin 2013. Por edhe nësa afrojmë, kështo, e shohëm që jena orë të zonë e gjelbërt, këtu kur u konë bitcoin një 3.000 dolar, mas asaj zonës gjelbërt, u orë një rritje e madhe që shku, përshën edhe këtë dikën 12.000 dolar bitcoini. Jena orda 5 zona gjelbërt, edhe përshën e tani që ka po. Kjo japshaja, edhe kjo dhe me thonë është një indikator, që japshaja që kjo është një kohë e mirë për investime afatgjate, edhe mas kësaj nëse bazohëm të këto në qenë analizat, pritët më ardhë një levizje këgja e mirë. Edhe shkojnë atë indikatori i fundit që une kom qef me përmen që kjo është free, dhe me thonë nëse e një ngles në tojkën i free, e për mu është indikatori maj mire për e këtë indikatorve, është në UPL-ja, kjo në bas të humbjeve dhe profitit të paralizum matët psikologjia e njerëzve, ju për ishën në këto, e kom spjegodhë një stream ma mëti, për ishën në me të ku që është kapitulimi, me të portokalt është frika edhe shpresa, me të verdh është optimizmi, me të gjelbërt është besimi, janë njësi njërës në komplet me besu në kriptovalutat, edhe me investu porët madhe, edhe e kalterta është euforia ose gridi, ku e ceka dhe maherët, kur euforia ose lakmija më rrinë nivele shumë të nalta, është momenti ma i duhum për me dollë prej tregut. Po na peshohëm që për momentin jena në capitulation që e koqa një kohë, edhe qka ka ndodh, qka u bo kër ka pos capitulation. Peshohëm këto, ka pos capitulation, jena ardhë të një ngritje e modhe. Kapitulim, ngritje e modhe, kapitulim, ngritje, tasht e mira këti kapitulimi ku jena tasht, është se është të zgatë ma shumë, e këtu është një leqë, në kripto dhe në rrezik financiarë është një leqë që sa ma shumë që zgatë diska, e kunder të ati nga ka me konë gjithmonë me modhe. Kështu që po e shohëm që në bostë të indikatorve në on-chain analiza, i bjen që po në pret kohë e mirë në kriptovaluta. Këtë që sët nuk është ulvani, se këshëm po edhe ka aspekti i analizave teknike se qka në pret, mirë po, kretë kjo që e fulla ka aspekti on-chain analizave, është dhe me thonë, që ka thonë on-chain analizat bos dhonave që i marrin prej blockchainit ose bos dhonave që bitcoini ja ofron. Apet po e thëmë këto nuk jenë 100% kredibile, kështu po duhet me umarë parasysh, për arsysh që e pomë për shambull reserve riskën MVRV-në në UPL-në, dhe me thonë që vesh për nadhojnë shaja që jena ofër një ngritjet mirë tregut. Ta shju
apet po kthejnë ata e në fillim që e thash, këtu nuk kënë këshila financiare, e tash ju mësë gudni me ble, mirë po hini në grupin të unë në Telegram që e kena Crypto Albanian që është falë, ne këna qelë edhe një grup tjetër ku dërgojna sinjale falas për juve, e kush do në analiza ma të thela e tjera të remunet me na kontaktu, edhe me hi në grupin të unë premium, cilin dhe ja prezentoj në fund se shka për mon grupi. Një sen tjetër, është një platformë tjetër cilën na ja kena nisë me për cilë është Highblock Capitali. Këtu që ka këshyrëm hartën e likuidimeve. Nëse shkojna në 12 tërsh edhe i këshyrëm hartën e likuidimeve, atër e shohëm, vejderit hapët se kjo dhonat i procesën këgja ma mirë se Glassnode edhe këto. Unë e pishë që dykush, vishë keni fillu dhe me thonë me bo pytje, ju përgjizh na sot e përfundojna këtë pjesë, po vazhdojnë me bo pytje kush dhe që ka. Të këshyrum se që kjo, së zdojnë me na u qelë. Highblock Capitali është në beta verzion, për ata që miren me krypto, është në ekstrem platforme mirë për me i po zonat e likuidimeve, nëse ka në i platforme cila punën, për thëmë, din me analizu të dhanat, këza mirë që i merë prej blockchainit, për mu është që kjo Highblock Capitali, e cila fatkecësht, që është të ka njëherë, veç blokohet, që të qesëm Binancën, të shohëm tash, e përdonim Binancën se exchange për arsye që shumica e njerëzve në botë e përdonim Binancën edhe mujna me u bazu në këto dhona si ma cakta. Po provoj, masi 12 orëshin së përna hop, kjo në BitMEX, neve nuk përna vim BitMEX, beqesim 7 ditorën edhe për e bojmë ran, edhe të shumë apëna hop, për arsye që është shumë e rëndësishme me i pas zonat e likuidimeve ku i kena. Normalisht dine që gjithë ngritje edhe gjithë ramje nuk shkën për njëherë më rritë e naltë edhe me ratë e poshtë, po shkën sideways, shkën gradualisht, mi ahup njerëzë besimin, mi ahup njerëzë durimin, edhe se qëllimi është që qëllimi tregut është mësme në alon tregut, tregut nuk janin për neve, kështu që edhe kur dhe që fillën i blirjet, fillën i gradualisht, jo krejt për njëherë. Edhe dine që, dheri sot hapet kjo, të flasëm diçka ka aspekti psikologjik, jënë një katër tuta që dohni me i hek, prej, masivisht keni fillu me omorë me krypto, është frika për beshin nga bim, e që na u qelë, ta shpenolim ato, nështë, që kena bosh në 7 dit, në Binance po i këshyrum zonat e likuidimit ku jenë matë nojat. Pa afrojna që shto, për momentin dhe jenën që të zonën që të. Da me thonë, që të ku jem për afrësisht 3 miliard ose ofër 4 miliard dolar vlerë likuidime. Qysh e dina, për arsye që kjo është me ngjyra. Da me thonë, sa ma e nëse është ma ka e verdha, është ma ofër, dhe me thonë, 4 miliardit, mirë po edhe këto, nëse po mundi me po që të menjere të 3-0 për fundit datës, është shumë asë sa miliard dolar ka likuidime, edhe shumë që poshtë, nëse vesë rasisht kena na i pullback, atëherë kanë me u bo gjah, ose kanë me u bo hand, që ke zonë e likuidimeve, që edhe këto jenë për afërsisht 4 miliard. Tash të këshyru ma përna bënd 12 orëshe, 12 orëshe pra është ditoria, edhe këshyru të vazhdojnë ato që e thash, është frika për me pos gabim, që duheni me hek kur bëni trejda, qka dërë me thonë kjo, dërë me thonë që edhe nëse heni me një trejt, edhe nëse keni gabim, nuk ka problem, është normali me hup, është normali me pos gabim, jo këshyru, nuk ka njëri që do më thonë perfekt që mërët me konë gjithë mund një sakt. Jo, kime pos gabim në këgjat të raste edhe me këtë sen dohet me u pajtu. Të këthejmë të kjo të përshomë 12 tërsh e kena do më thonë 6.16 milion dolar, kena
zonë të likuidimit të 17.525. Nëse e këshyrum bitcoin e veç u njësë anaj, dhe më thonë mi likuidu që ato, e shumë që në dëmë tërsh nuk ka në i zonë specifike, matë madhe, nëse këshyrum mrapa. Edhe e këshyrum një mujorëshin, sepse që kjo për moment, që këto tri janë eve na interesojnë për momentin, edhe këshyrum ku ka zonat të likuidimit. E shohëm, do me thonë, në mujore, një zonë e likuidimit u kanë që visu u likuidu, që ju në kanë për afërsisht 20 miliard dolar likuidime, që tu i kena është të shku rrëth 17 miliard likuidime, edhe 18.5 i kena për afërsisht 16 miliard 500 milion dolar likuidime. Nëse këshyrën poshtë, nuk ka në i zonë të madhe si kur të naltë, veç që këtë zonë ashtu që është për afërsisht 15 miliard dolar likuidime. Në me thonë për i shohëm, edhe ka zonat e likuidimeve, edhe në posë të më qenë analizave, këtë për në qojnë rrëth një ngritje. Apet për i thonë, më zbëni fëmë, se nuk ju i kur gjë, prit një tajtën është CPI-a, që ta shkena me full për ta, edhe nuk ka nevoj me marë vendime të ungut. Para se me dalë të CPI-a, jënë edhe tri frika që do një më hekë, e dyta është frika që po hëpë një pare, kërë të që ka hinë krypto, ose edhe në tretje financiare, edhe menën që s'ka me hu pare, e ka gabim të njëtën, me këtë mentalitet a i dhëtë me dalë me njëherë prej tretjeve financiare, nuk ka shkallip këto, se është e pa mundur pa hu pare në tretjet financiare. Kështu që shtinja vetit në kryqe, këtu kini me hu gjithësysh, edhe më së brengës një për atë farpune, mirë po, kjo nuk do të ashtë të mjë bajuve që prej 10 trejdave 8 mi hupe 2 me fitu e me kanë qetë, mirë për nëse përqindja e humbje të kalion përqindja në fitimet në alo ristrukturo strategjin të anë se diçka e ki gabim. E treta është fëmë që përmen aportit, frika që potik një lëvize ose frika që potik trego, këta do një me menajhu shumë mirë për arsye që është njona prej aspekteve psikologjike që i ka morë në qafë mas shumë të njertë, s'ka lidhe nëse t'ik një kandil, vjen kandili tjetër, ka me pos një pullback, investën, me rëndësi është ti me investu në qmimet mira, e katërta është frika që pëllem paret në lojdo, me thonë hinë me një sinjal, të nështë i prejtë që qaj sinjal me hecë këgja mirë, hinë me një pozicion, po thëma mirë, të nështë i prejtë që qaj pozicion me hecë këgja mirë, mirë po, Janis ka pak ndikosh prej rrethit, ka pak prej Twitterit edhe influencerav, edhe thua din qa ma mirë spila paret që të, se piru i që të ma mirë se mi hup, kur ti e këti paret, me siguri e këni përjetu që në shumë raste ta një trego veqër rritë edhe të keme tjashtë. Kështu që nëse i besën analizës tane, nëse ki besim në vetën tane, nëse i hi me në sinjal në bas të analizave tua edhe në bas të mënyrës tane që shti bën trejt, mëse nga tjetër kanë, re ato normalisht menagjur riskën, se pa e menagjur riskën nuk më nëshme me dollë fitimtar, mirë po asëse me undiku prej influencerave edhe rrethit jashtëm, besoj vetës tonë. Të ejten është raportit CPI-së, do me dhënë raportit mbi inflacionin në Shtetet e Bashkuame, gjdo raport i rëndësishëm për ekonominë, në Shtetet e Bashkuame të Amerikës është i rëndësishëm për stock marketin edhe rrjedhimisht për krejt botën edhe për botën e kriptovalutave. Nëse e shohëm CPI-a dhe me thonë parashijet mom që është month over month parashijet që me kanë 0.1% është forecast që është ma e vogël se sa e nëntorit kjo e janarit mohët dhe me thonë për djetorin. Dhonat që kanë me dojt për djetorin. Nëse del 0.1% është pozitive, month over month, mirë po neve në interesën kur CPI-a, year over year, edhe kur CPI-a, do me thonë, në nëntor u kanë 5.96%, parashikimi për tash, për mujnë djetor, por që rezultatet kanë me dojt tash, do me thonë, të ejtëm, është që ka me kanë 5.7 ose 5.6%, e që nëse delë kështo është shumë pozitive për tregun në aspektin fundamental. Nëse i shkon gjithë shkanë regull, që ishë sahar, dhe me thonë, të shumë kanë kohën kur
kripto vazhdimisht e ka pasu stokun, kjo kishme qenë shumë pozitive, edhe është në parim pozitive, edhe pritet me jes tregu, edhe stock marketi, edhe tregu i kriptovalutave, mirë po apet për këthejnë atajo, gjithmonë me pas kujdes. Edhe tema e fundit për cëllën kena me fol, janë trendet, nëse kene pa, kur shërën kripto, nëse kene mund me pa, prej kur ka dalë chat GPT, kojna që kanë bojnë me artificial intelligence, shumica prej tyne, ose po thëmë krejt, që ato që ka edhoni një, kanë pos po në patë mlaj, feti, CTCC-ja, oqeoni, etjere. Maherët, u diskutu që Microsofti po dënë me bli OpenAI-in, për 10 miliard dolar, që është përshirë edhe artikullin këto. OpenAI është që ata që kanë kriju ChatGPT-in, nëse kjo marveshje veç konfirmohet, atëherë pritet edhe një rally, ose me thonë edhe një ngritje e kojnave cëllët mirën, cëllët do me thonë janë me artificial intelligence. Kojnat cëllët janë, që kanë bojnë me artificial intelligence, janë feti, i cëllë i veç o këgja o pampirat, shu që mësë bleni nivele shumë nolta, është oqeani, është korteksi, ose CTCC, është RLC-ja, është VIDT-ja, edhe ka kujnë atjerë, po mundi me hi me një search në Google AI coins edhe ju dalin. Kështu që ta kiri parasysh, nëse konfirmohet këj lajmë, atëherë njek në trendin e kujnave, ku shdojnë me njek, normalisht, se në fund dhëtë me bo analizën, dhëtë me bo do your own research, dy orin, do me thonë, bërë një kërkimet e juve, mirë po dheri tash, si mas trendeve ka nejtës mirë, mas trendit e AI-it, është në trend, janë në trend kojnat e gamingut edhe që kanë të bojnë me NFT edhe kojnat që janë low caps. Kështu që kjo është trendi për momentin, zakonisht kur ka trend në kripto, kojnat që kanë të bojnë me qatë trend do mirë me njek, se zakonisht pësojnë pompa këgjat mirë. Që kjo kje që ka do është ta mi u thonë nëne, po para se me dalë të pytjet edhe përgjigjet, unë e vishë përdu me e prezentu pa grupin tonë premium se që ka përmbon, për arsye që kom posë kërkesa shumë për me po njerës, se që ka përmbon grupi jonë premium, tash ja vëshfa që këtu, vetë e këshyrëm, mirë. Që kjo është grupi jonë premium, na grupin e kena në Discord, që shpesheni, ka shumë kanale, edhe dikush vishë në paska bo menshën këtë të informatat, rejisi veqe pas ka kop agiksin këllë zanalt. Kjo është, do me thonë, kategoria ku është ulvani, janë sinjalit të ulvanit, skalpat, është në diskutime të ulvani, do me thonë, mund me diskutu krejt antartë, për zdo sen, edhe ka market updates, të one është watchlista, që në fakt janë si skalpa, është challenge, 1-10K, do me thonë, prej 1.000 bodhet mi, janë kojnat për mid-term, kojnat për long-term, analizat fundamentale edhe diskutimet të ënë, dhe me thonë na nuk është vishë me që sinjalin edhe mësë me full me antartë, mirë po na gjithë mund diskutojna me zveti, është edhe artimi pjesë e ekipës sonë, dhe me thonë i ka kanalet e veta, uroni kanalet e veta, edhe kriptoshkolla akademija në zonësat të cilt janë dalu në kriptoshkollë, e që një një piti në vështë reisi, këto ata dërgujnë sinjale, antartë nëse dojnë njëke nëse dojnë jo, të media i kena dhe me thonë këtu postojna libra, të books, të multimedia, videot ndryshme, shumica jena ato tona që dalin në YouTube, edhe të Oda është lajstrimi që e mojna gjithë të hanë me antartë, ku i diskutojmë kojnat që ata dojnë, edhe tregun që ka pëpritet, edhe analiza, on-chain analiza fundamentale, edhe analiza teknike, edhe të diskutimet është muhabet, ka muhabet lirë, të informatat janë informatat që na veç, dhe më thonë, kur ka një informat për krejt, informojmë antartë. Kjo është premiumi, kjo është grupi jonë, që ka bojnë anë anta, jena staff këgja solid, këgja i madhë, deri tash kena shku shumë mirë, shpresoj që kena me shku edhe ma mirë në të ardhmen, për arsye që stafi veç është ka rritet edhe ka bëhet ma profesional,
Për ata që dojnë më antarësu, mujnë me na kontaktu në faqen tonë Facebook ose në grupin tonë që kena në Telegram. Pianisi me qito pyqet, është kur me ndëni që ka me qenë viti i kriptovalutave. Në basta saj që na këna folë edhe në vitin 2022, këna thonë që vitet kriptovalutave kanë me qenë 2024-2025, mirë për personalisht edhe 2023 nuk e përjashtoj, për arsye që e pres një rritje solide. Çfarë mendimi ki për Cardano dhe që ka me qenë një stablecoin? Për Cardanën, për ADN, personalisht ka aspekti fundamental e logaritë si coin serios, si një prej coinave serios, në botën e kriptovalutave, më vjen mirë që vazhdimisht punohet në to, edhe ka zhvillim prej developerave, kjo një shaja e mirë, edhe sa për stablecoin, nuk ka, dhe me thonë, s'kam na i menim mirë, po si për ADN si coin, besoj që është kujni mirë. Qëfar menimi ki për Gala? Gala vlo ka pos një pam që tash për arsye që to e zhvillu një loj, kur dhe që ka profit, është mirë me morë profitin, kur dhe që u hi vonë edhe ka profitin e vogël apet, është mirë me morë profitin, sepse këto vlen parime, by the rumor sell the news, rumor ose thashe themi o konë, kriimi i lojës që ata e në të e bo, në moment që dalaj e publike, une personalisht, po kjo apet ju e bëni kërkimin e juvë, se kjo sështë këshkidh financiare, po unë personalisht menej që ka me pos një ramje. Për ndryshe si projekt si loj, se Gala është gaming projekt edhe metaverse nëse në gabe në qatë kategorihen, menej që ja vlerë me pos parasysh. Po, me thonë mbreti këtyneve është Sandi, Sandboxi. Selam aleikum, labe, aleikum, selam. Qëfar mendimi ki për VeChain, këtë pytje ma kam bodhin premium, nuk jem fortithtar i saj, nuk i kombone e nëj analizë fundamentale ma të thellë, kështu që nuk përdi qëfar përgjitje me të dhonë. A mundeni me bo një listë të top 10 altcoina për investim në plana faqxhat, një 4 nëj këna qitë në grupin tonë publik, që ato dhe më dhënë, qëka të që qesëm grupin tonë publik, që ato e në mendime tonë. Qëfar mendimi ki të vërstëllanën, afret që rikëthet edhe një mendim cilat, mendim që kanë me konë tri narrativat për 2023. Se datë e dembre, dhe lotit që amere e në vërstëllanën. Nejse, vërstëllanën, pikrin këtë stream, në është i para një vjetë i ka, kur kom thonë që është projekti manipulum, po mirë që ka ndohë që kreshe që e patë, që ke rami që e patë, besoj që pastrohet, edhe nëse ngritët Solana mbi fundamentet që i ka, jo mbi njerës për mas që i ka, atëre me në që projekti mirë. Narrativat, të tri narrativat, e ja i gjithësysh, që ka me konë narrative edhe në botën e teknologjisë, për dirisa dhe Microsoft e shtu i mërë këto hapa, dë blirës të për në jajit, ka me konë diska e madhe, dyta janë defit, menej që kanë më këthuja pet, financët e decentralizume, me zgjidhet ndryshme, edhe e treta, me përmen coinat, të me thonë që kanë më lidhë me CBDC-in, që kanë më ofru infrastruktur CBDC-is, dhe me thonë për përdorim të kriptove në aspekt digital. Lapë që farë mendimi ki për kuantin edhe kuantin e logarisë losë i projekt mirë edhe që ja vlenë me pasë për lëngë tërë. Sa është e qmimin e i të cëpër a fërësërë, dhe me thonë bulë marketin ardhëshëm, nuk në zakonisht dheri tarësarë këna mojëcërima, kërës këna full me shifra vlo, nuk mëj me të dhonë, nëse nuk isha preferu me të dhonë qmimë, për e të cëmë mirë, po menaj që nëse vesë regulohet ka aspekti majnimit, besaj që ka me pas një tarnë me të mirë. Kënë më valet për e analizav, kur dojmë vetë hypin, qashtë është, vlajshka. Emni të kalëzën, sot din të. Përshëndetje, që ka me ndëm për si jakojnë edhe XRP, për si jakojnë nuk kombo kur në e analizë, a XRP-ja, për mu është njëri prej kojnave, ata që e në premium e mu, e din që e këna trektu mas shumët edhe në ka profitime këgja mirë,
edhe menoj se është njëri prej kujnave ma stabil, edhe pse shumica veç e urrejnë, që në menoj se është urrejtje pa bazë, ama XRP-në e logariti një prej kujnave ma stabil në kripto, edhe jo rastësisht është në treg prej, do me thonë, nëse këshirëm veç para 5 vjetëve, shumica e kujnave nuk ekzistojnë sot, ndërsa XRP-ja është Bitcoin-i, është Litecoin-i, është. Gjithashtu edhe Polkadoti. Polkadoti, në fakt, për mu është njëni për projekteve kryesore, ose me thonë njëni për projekteve matë mira në krypto, edhe me paraqenë që jënë të i bo tash, me dërshvillime që jënë të i bo, besoj që doti ka me pas një rritje ka gjatë mirë. Shtu që kushdo që veç investan për long term, doti në mëse qëtë një mëse qëtë një prej listës. Qashtë është seriali është, bravo. Kur pret me janis bull marketi si pas mendimit tëmë personal, kjo pyjtje ka orë në Facebook, si pas mendimit tëmë personal, unë menoj që na këna pas në 2023 një rritje solide, kur thëmë rritje solide, i bjen një rritje që shumë njeri ka me menu që nuk ka më këthim ropa, e bull market taman, kësha post qef, me ndonë 2024-ten, po këna me shku normalisht faza. E shumë gjysh veprën marketi, në bas të asoja dhe dalin analizat. RLC-ja, krasko RLC-ja është kajnë që ka të bëj me AI, me Artificial Intelligence, kështu që ja vlenë, si do mësit ashtë sa është në trend me umorë me ta. Përshëndet i lab një mendim për ARE. Nëse e ki për Arweave-in, është gjuna ku është sëtë, përshkak që projekti është i veçant, ka ekip të mirë, ama besoj që më bull ran, besoj që ka me performu mirë. Selam aleikum, si më i me hitë që i grupi ju dhe sa kushtën. Aleikum, selam, Jakub, $80 është muje të na, qysh më nëshme i, më nëshme në shkru që të në fase private dhe të kontaktën dikosh për i stafit. Chainlink, edhe Chainlinku është njëjt me Polkadotin, vlenë që aje që e thash marit për Polkadotin. Chainlinku, Polkadoti, XRP-ja, po më vjenë mirë që po vetë një për projekte, se në fillim, në kërja kanë njësë me mojtë stream, shumica në kanë vetë për Shiben, për meme coina, se ja ku marru edhe amë në tash, do më thonë tash ndryshimi është këgja i madhë, Polkadot, po më vetë një për Chainlink e jarë, për XRP-në, kjo për mu është pozitive. Do më thonë edhe Chainlinku është njënë për projekteve që nuk diskutohet për lëngë ta. Pajtim Hazulli për më vetë, për Heliumin, Akina i menim lab. Heliumin e sësëtim pajtim ka bo mërz në Solon, dhe me thonë është e përdor blockchain-in e Solonës. Në fillim nuk ku posi pozitive, po tash, dhe me thonë, është u po pozitive edhe prej developerave, e tash se shumë. Unë e apet menej që Heliumin ka të ardhme të mirë. Dogi. Edhe në që është interesant, Leo, se nëse OpenAI shqitet e Microsofti, besej që edhe Dogi, edhe pësës është AI, ka me pos një farë një të shtyme. Për ndryshe, ka aspekti fundamental, s'kam qatë thëmë për to, nuk ka nëjë sen që ja vlinë me diskutu më shumë, po për tre i da bënë. A kena pytje tjera? Po si të shoftë, nësë tash nuk një pytje, na faqë që t'i kena, mëni me na vetë atë, o në gjithashtë të ju inkurajoj me hi edhe në grupin tonë publik. CHZ-ja, te CHZ-ja, këtu do më thonë kujnat e sportit ju më konë te për në hype që atër kërke kampionati pëtëror, e që edhe te CHZ-ja dhe te kujnat e sportit që ju më konë, vlenë që ajë parimi që thash për galjen, by the rumor sell the news, në moment që ja ka njësë kampionat e botërorë në futbol, ta në këta kojnat e sportit mon
nuk kanë pas performancë të mirë deri ka fundi që atëherë, po CZ-ja si projekt është projekt, do me thonë, është kënd që ka projekt, bën, une CZ-në kësha preferu për trejda më shumë. E asë dzëllëmë, dzëllëmëja është motra e XRP-s, kështë që e logariti që atë të dikën, jo nivellet nalta edhe EOS-i, që ashtë EOS-i ka pos shumë zhvillime në to, po është interesant që është gjithëmet me një zonë që as do me thonë nuk ka pos një rritje solide, as nuk ka dhonë diçka ka aspekti trejtit, se për EOS-in kush e dim prej 2016 nëse s'ka bëjë, se 17, se kom harru, për EOS-in u full shumë, po jena ku jena. Ljabina Aziri, s'kam pytje veç një falenderim, falenderit që për në edukon aspekt në kriptove, lirish me thonë që jeni dvetmi që nga keni eduku këtë aspekt, falenderit Ljab, për ndryshe, Ljab është njëni prej, ta shpithon publikisht, në artiket, Ljab i konen në kripto shkoll, edhe është njëni prej studentave atë që unë personalisht pres që kam e mriko gja shumë në kripto. Qka nëse bot të ahyn në recesion tash në vitin 2023, atë do me thonë që më ushtu edhe bull run. Po, praktikisht na jena në recesion, teorikisht nuk jena, se pa thonë Bajdin jena në recesion, nuk jena, kështë se njerë nëse shkon që shto, besoj që kena me performu mirë. Nëse veç zyrtarisht dalin edhe thonë që jena në recesion, me siguri që kjo i dëmëtën në tregjet financiare, e në të uatë dhe kryptot, mirë po mësë aharën një Covidin, që ka ndodhë tani mas Covidit, se tregjet financiare gjithmojnë e gjojnë një rrugë për me esë për para. TLM-ja është gaming coin, nëse TLM-në është minë me bo, dhe me thonë, trade, këse ka po në pavit që ta është diçka ju ka nalë, për ndryshe për long term, gaming coin që unë e preferoj për long term, janë sandboxi, është mana, është gala që përmenë manajt, qëto. Qëfar menimi ki për njërë, edhe kur me ndëmë për afërësit që është kohë me u kysh për lëngë, tërmë, kuptuat si pas menimi tënë, unë e njërën e komdojnë edhe në grupin publik për me investu për lëngë tërmë, e logaritë si projekt këzatë mirë, qëta shë ka posë një rritje këzatë mirë, veç e dëmtoj pak që ajo kur bo një crash FTX-i që dul që njëri do me thonë njëri pëse dënë edhe Alameda, për ndryshë si projekt është për mu, për menimin tam është i mirë, kur me o kysh për long term, nuk mëj me të thonë kur gjithash hen të grupi që kena në publik, ato zakonisht foljën për situ sana. Edhe një pytje, kam për dash, aja vlen me bo mining, nuk kam asë një informat për dash vlo. Dash është kojnë për ata që se di një dash. Qëfar menimi ki për BTTC, për personalisht, tho me lartina, kojna qa jenë me shumë zerë, unë nuk i një ki jo që dishka, po në fillimisht, njëra që është ndërtu, të kënë miksat kalzojnë që ata jë ndërtu për me mërë qofë mosën. Qëfar menimi ki për ZNO, për long term, besnik nuk është që i kumbona i analizë vëllojnë ZNO-s, nuk di sa me të thonë. Mas pori nuk e di ka aspekti fetar qysh logaritet, po nuk është që i kumbona i analizë. Nëse ka ekip mirë, ka zhvillimet mira, atërë dëtë bërë me pas parasysh. Qëka me ndëm para Iota, kom një dzu që ka boda për të reja. Iota është njënë i prikujna me matë vjetër në skenë në kriptovalutav, edhe nështë është prikujnave të rolë që rrinë parimet e blockchainit edhe nuk ndryshën, për që ta e kësha preferu, mirë po jo Iota me posë sasimat madhën valetemin se sot do kujna që janë të i për ma të mirë. Për të rëdzë në ka kriju Justin Sony, njënë për i skamerave, i cili ende fatkecisht operën kripto, kështë që rruju. Për long term nuk është.
Për ICP-n, ICP-ja, këna folja dhe maharet, është gjëna ku ka ra, projekti si projekt është interesant, shumë I mirë, po arsyja pse ka ra, do thonë që ekipa ka shqit, do thonë që kam pos probleme tjera, po si projekt, si projekt nëse realizohet, bën është game changer në kripto. Ako mundësi që Polka do të mështu sa supply në tardhmen, nëse e ka, se nuk është që ja di që të pjesën e tokenomiksave shumë, nëse e ka, të shkru me që shtën, shtën, nëse nuk e ka, nuk shtën. Për arsye që Polka do të llogaritet projekt serioz. E projektet serioz dhe zakonisht I rrinë mrapa qasaj që e thojnë në white paper. Mirë vlazni, na kem live për 50 minuta, faleminderit për kohën edhe për pyetjet, para se me përfundu, kisha kërku për juve me hinë channelin tonë YouTube, me bo subscribe, jena ofër me bo 2000 subscribe, të rritëm si channel për arsye që po mene që ja vlenë, me po që edhe në të rruja tona kohë. Ka diçka kualitative. Kështu që faleminderit edhe njerëz që na ndjekët sot, veç për I përgjigja dy pyetjeve shpejt që kanë në Facebook, për kujnën robotera nuk kom info, për XRP edhe SLP, për XRP unë vetë e trektoj shumë, e holdi për long term, e për SLP sa ma larkë saj. Qika shke do me thonë për sot, për këtë sim, faleminderit edhe njëherë, Hene të grupi jonë që kena publik, gjithashtu e kena grupin tonë që kena qelë me mjodhonë sinjale faljas në Telegram. Kur tini të grupi publik Crypto Albanian në Telegram, e kene edhe linkun ato. Falemderit se na keni ndjek, na shihim kësme atë sot një avë, po sot një avë bashkë me Ulvanin edhe me analiza teknike. Natën e mirë.